Ritmat i a dëgjoj shumë kush, por forcen i a ndjen veç dy gra. Ato u bën rastësisht cak i dhunës së një burri në një parking në rrugën Suleman Vokshi në Prishtinë. Të parën e fut në vetur me forcë, e të dytës që vetëse ishte brenda, ja goditi pa ndalur mjetin. Krejt kjo pa fajt të dy shofereve, me që BC i kishte shkaktuar vetë dy aksidente. Pas ngjarjes 54 vjeçari iku, por u zu më pas nga policia. Është lokalizuar vendodhja e tij, pra i njëjti fillimisht është arrestuar në qytetin e Pejës, më pastaj me akt vendim mbindalem nga ana e prokurorit të shtetit, i dyshuari është ndaluar dhe është dërguar në mbajtje në kozgjatje prej 48 orësh. I dyshuari as që i njihte dy shoferët, por siç merr vesh klani, i njëjti i sulmoi ato veç pse ishte i nervozuar. E si pas dëshmitarëve, zën ka nisi një rrugë më poshtë për të eskaluar më pas në parking. Prokurori shtetit ka përpiluar akt akuz kundër të njëjtit, pra ka ngritur akt akuz kundër të pandehurit me propozimin për caktimin e masës së paraburgimit në gjykatën kompetente. Ndaj tij u iniciua hetim për kryerje të dy veprave penale, sulm dhe dëmtim apo asgjësim i pasurisë.